kriteri kryesor për të punësuar në shish, përveç pastërtisë së figurës, është integriteti i atij që punësohet dhe i familjarëve të afërmve me të cilët ka kontakte aktive e interesa. Por Vlora Hyseni, e përjashtuar nga Shërbimi Inteligjent i Kosovës për cënim të sekreteve e sigurisë kombëtare në Shqipëri, është emëruar drejtore e shish. Gjithsesi rezulton se ka lidhje familjare e personale me grupet e trafikantëve të drogës. Pas publikimit në pamfletit të skandaleve të saj në ushtrimin e detyrës si drejtuese e shish në Shqipëri dhe motive të shkarkimit nga posti drejtues i Shërbimit Sekret të Kosovës, në redaksi kanë ardhur denoncime të shumta për lidhjet e Vlora Hysenit me botën e krimit. Sipas informacionit, dy kushërinj të afërt të Vlora Hysenit, të quajtur Izet e Skënder nga Kançadolli i Mitrovicës, të cilët kanë disa mbiemra për shkak të aktivitetit kriminal e tentativave për t'i shpëtuar drejtësisë, janë trafikant kokainë të dënuar me burg në mynyrë të Gjermanisë. Drejtuesja e Shërbimit Sekret të Shqipërisë, Vlora Hyseni, ka kontakte aktive dhe lidhje të ngushta interesash financiare e pasurore me dy kushërinj trafikant nëpërmjet bizneseve, transfertave, investimeve dhe blerjeve tjetërsimeve të pasurive në Kosovë, Gjermani, Mali i Zi, Serbi së fundmi në Shqipëri, pas lidhjes së saj me kryeministrin Edi Rama. Sipas informacionit, dy kushërinjt janë të skeduar si eksponent të trafikut të drogës në Kosovë rajon, me distribuim në Mitrovicë Pej, maskuar pas aktiviteteve import-eksporte të disa biznesmenëve serbo-kosovar që kanë lobuar te Edi Rama për emërimin e saj në krye të shish. Në motivimin e shkarkimit dhe përjashtimit të Vlora Hysenit nga Shërbimi Sekret i Kosovës, është shënuar edhe fakti që ajo hoqi nga plani i gjurmimit i trafikut të kokainës. Dy kushërinjt Izet e Skënder dhe antarët e rrjetit ndërkombëtar të trafikut, ku ata bëjnë pjesë në Gjermani e Kosovë. Nëse institucionet ligjzbatuese të Shqipërisë, në bashkëpunim me partnerët, do kontrollojnë tabulatat e telefonave që ka pasur e që ka aktualisht Vlora Hyseni, dhe nëse do të marrin të dhënat nga sistemet Teams, do të zbulojnë se ajo ka biseduar e udhëtuar e ka buajtur shpesh në mynyrë të dy kushërinj trafikant. Babai ka vrarë djalin e xhaxhait të tij për prishje pazarësh të pista dhe është transferuar familjarisht në fshatin Ropicë të Vushtrisë, ku është bërë objekt hetimi nga antikrimi i Kosovës për krijim piramid financiare, për dhënje me fajde të milioneve të drogës e krimeve të tjera. Pik kontakti i interesash e shërbimesh mes tyre dhe Vlora Ramush Hysenit janë tre kosovarët që ajo i ka punësuar si këshilltar të shish, ndërsa për pazare tepër konfidenciale, pik kontakti është vëllai i Emsal Ramush Hyseni nga Mitrovica, për të cilin do të flasim në vijim.